Papi. Kurdo bir. Kur dışı mı dişsel teorikisht dhe praktikisht? Po të spjegoj një shembull. Shko pyet e tezën, nëse për 1 milion lek shkon me kasapin që kemi përballë? Ta pyet? Po, pyet. Tezja tha, co, po. E shikon pra, do të shkosh të pyesh hallën, nëse për 2 milion lek shkon me atë plakun që pa dhëm që kemi për balë? Ti ke? Po, thuaj. Halla tha po dhe me qirë të mazë bilet. Bukur. Tani do të shkosh të pyesh edhe mamanë. Nëse për 5 milion lek, a e traton baban? E, i themun? Po, thuaj. Mami, gjithi më thaje? Ku ta gjithi? E shikon pra, ne teorikisht kemi 8 milion lek, ndërsa praktikisht, pra s'kemi 3 kurva.